dhe mbledhja mund vazhdonte normalisht, por me sa duket aq frik paskan nga këto prangat edhe simbolike që ofshin ato, sa aty morën direkt vendimin, bllokojnë mbledhjen, kalojnë direkt votim dhe për 6 minuta kaloi buxheti i Bashkisë Tiranës pa diskutime, pa reflektime, pa asnjë lloj bërje transparence për publikun e Tiranës, i cili do vazhdo të paguajë taksa tarife të rritura, të gjithë neve, përfshirë edhe ne dy. Paguajmë të taksa tarife të rritura dhe nuk dimë se ku do shkojnë parat. Pra, kjo është një gjë e cila e dim një gjë, ama zoti Teliti, që për rrugë edhe do shkojnë dhe nuk do shkojnë. Pse e them këtë? Me letra do ikim për rrugë, me kilometra nuk i kemi atë rrugë. Shiko, po tjetë për letra dhe kishë marru Unaza Tiranës tu e vite më parë. Unaza Tiranës ka nisë që me qeverisën Berisha. Dhe Berisha ka qenë kryeministë para 11 vitesh. Se i harrojnë edhe qytetarë, shpesherë dhe harrohen. Po, është normale. Edi Rama është, në vitin e tij dhe 11. Po. Dhe Unaza Tiranës ka kushtuar... Erio është në vitin, e tij të 9. Dhe të vazhdojmë akoma të diskutojmë për Unazën e Tiranës. Një projekt i cili financohet nga buxheti i qeverisë qendrore, nuk financohet. Ai ka lekët aty. Për lekët janë thjesht tashmë nuk e kuptohet shpesh se pse vin të vonesa. Justifikohen jo, po shikoj se u bllokua, pati protestë nga qytetarët për banesën e tyre. Ti vazhdo punën për ato akse të cilat janë të lira. Ndërsa për ato akse qytetarët protestojnë, patjetër do të zgjidhësh problematikën sepse vetë ti ishe premtuar që ato akse do shpinë, nuk do prekeshin. Po ky është diskursi ne kemi zavuruar tashmë. Por këto vonesa dhe këto shtyrje. Dhe mbi të gjitha flasim për Kosovën dhe këto dhe këto shtyrje. Dhe që gjithmonë vin sa çdo bëjsh ai bëj lotë vin me kosto në rritje, kjo është diçka e papranueshme. Të ka rritur në 24 milion euro, ta themi. Merë po, merë edhe më tepër sa aq. Po merë ti vetë se kilometre ka shkuar për 24? 24 milion euro kilometri që ishte unaz pjesa unazës. Shikoj, merë akoma edhe më në detaje se kjo. Ku i çon parat bashkia? Okay. A e dini që 2/3 të buxhetit bashkisë sot shkojnë vetëm për shpenzime pagës dhe shpenzime operative të punëzve? Nga 300 milion euro? Nga 330 që është buxheti total, po dhe ai është i fryr në mënyrë artificiale, me thënë drejtën. Por prapë edhe nga 2/3 të saj shkojnë për shpenzime pagës dhe shpenzime operative. Në vitin 2016, në vitin e parë të plotit qeverisë së Erion Velisë në krye të Bashkisë Tiranës, shkoni më pak se 50%. Pra me gjitha të halë dhe probleme që kishte bashkia në vitin 2016, bashkia madhe, pas me flasë 15, flasë 16 e viti plot kalendarik, 1 janar, 31 djetor. Me gjitha të halë dhe problematika në menaxhim, problematika me strukturën, me strukturën financiare, problematika të reja të trashëguara këtu në radhë, 1001 halësh që Tirana, sido që tjetë, më pak se 50% shkonin për paga dhe për shpenzime operative. Sepse aparati, bashkë me sistemin e varësisë bashkë Tiranë, nuk i kalon të 4500 persona. Sot janë mbi 10.000. Mbi 10.000, pra fry, policia e shtetit. Po, krahasohet me policinë. Pra sa që është policia e shtetit për gjithë Republikën e Shqipërisë, praktikisht, shumë e vërtetë kjo, krahasohet aparati dhe